Parlamenti nisi sot sesionin e ri me një debat të vjetër, kush përfaqëson Partinë Demokratike, Sali Berisha, Luzim Basha apo Gazmend Bardhi. Në nisje të seancës, kryetarja kuvendit Lindita Nikolla njohë si kryetar të grupit parlamentar të PD-s Luzim Bashën, bazuar mbi një vendim të kryesisë Partisë Demokratike. Më vonë në dijeni se kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike është kryetari Partisë Demokratike zoti Luzim Bashë. Ky vendim i kryetarës së kuvendit Nikolla është shoqëruar me reagime të ashpra nga kryetari grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi e deputetët e opozitës. Kuvendi i Shqipërisë ka grupet e veta parlamentare, ka përbërjet në grupet parlamentare, Erjon Veliaj, Edi Rama nuk e caktojnë dot, apo jo, kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Jeni konfuz, jeni shumë konfuz, zoti Bardhi. Jeni shumë konfuz dhe po e tërishni kuvendin në një situatë pa precedent. Por konfuz ishte sot vendimi kryetares kuvendit Lindita Nikolla, e cila pranoi shkresën e firmosur vetëm nga Luzim Basha, se ai është kryetari grupit parlamentar demokrat. Sipas rregullore së kuvendit në nenin 16, çdo grup parlamentar në mbledhjen e tij të parë zgjedh kryesin. Kryesia e grupit përbohet nga kryetari, zëvendës kryetari, sekretari dhe zëdhënësi, por zgjedhja e kryesisë vjet në dijeni kryetari kuvendit. Por Luzim Basha nuk ka zhvilluar mbledhje të grupit parlamentar e as nuk gëzon mbështetjen e shumicës së deputetëve demokrat. Pasi nga 34 deputetë që ka ky grup, vetëm 8 janë rreshtuar në krah të tij. Për këtë arsye, e gjithë seanca është shoqëruar me debate, jo vetëm mes opozitës e majorancës, por më së shumti mes Gazmend Bardhit e Luzim Bashës, dy politikanë që deri pak kohë më parë kanë qenë bashkëpunëtorë të afërt. Ndarja mes Luzim Bashës e Gazmend Bardhit në këtë situatë duket përfundimtare. A e kuptoni ju se në çfarë situatë është vënë kryetari i kuvendit, thotë do të caktojë administrata e kuvendit kush është kryetari i grupit Partisë Demokratike, grupi më të madh të opozitës. E kuptoni në çfarë limitesh absurditeti është ky lloj bashkëveprimi qesharak midis kryetares së kuvendit dhe dikujt që pasi u vetë shpall kryetar partie, u vetë shpall kryetar grupi, mos u çuditni do vetë shpallet mbret i Anglisë shumë shpejt. Në këtë sesion të ri, duke se jo pak gjëra ka ndryshuar brënda Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi ka thirrur nesër një tryezë të gjithë deputetëve të opozitës, ku do të mungoj Luzim Basha, por do të marrë pjesë Sali Berisha, deputetët që e mbështesin, dhe kryetarët e partive aleate.